Dëgjojmë shpesh prindër të thonë e bëra këtë për fëmijën, shkova atje për fëmijën, ndërrova shtëpinë për fëmijën, me sa duket gjëja më e rëndësishme është mirëqenia dhe mirëritja e fëmijëve. Prandaj edhe dy edukatorët tona janë kaq të dedikuara. Bukra dhe Luzia në skenë. A jini bo gati, kini morë qonë të të me vete? Shonë bokër, kina përçku askosion, dhe të vizitojmë herojnë tonë kompëtar. Pu, pra për Sali Berishën do foli muj? A, që fam ka gjithë mu? Që kiri, ignorante, si. Sali Berisha thotë, se heroja Sali Berisha, Sali Berisha është president. Si. Kina për të folë për herojnë kompëtar. Për Skënderbion! Ashtu, e? Riur të shisa, o të në pritë në të buzët të përjashta, o është e në shoferin e kina morë me vete, hasë, boni gati. Keni marë urbuk me vete? A? Lela, qa ke morë ti shtremë se me vete? Qështë? Buk me djathë, e? Oj, debile, atë kom thoni që nërë që nuk e haj djathën mi gru. Njërante, si njështë. Si? Të rafë plasin njërante, mësë fëllë e shokale mojve. Le, gru, mo. Hëtë, boni gati, të shi të shkem flasin për erojnë tonë komptarë, në lesh. A, do hikim më në eskursion për Skënderbeun mi gru në ti, si në lesh. Ku ka lindë Skëndoja? Skëndua ka lindur në Kruj? E këtë drejshmoni, të në tërguti neve. Si? Ku ka ma shumë gjona për Skënderbeun? Më lesh apo më Kruj? Në Vjenë ka, atë janë gjitha, e në pala originale atje është. Se këtu e, këtu s'ka si gjo hiq? Ashtu, a? Po. A ku ka vdek Skënderbeun? Në krevat, pse qa kishe ti? A që më ka gjithë mu me këta ignorante, zëti më veç ignorante të më rrethejnë. O ignorante, më lesh kina përshkua, në më dhe kodet se ka morë funa i muhabet. E në, përveç se kina përshkua për Skënderbeun, më lesh, kina përshkua se më ka morë mollin e për qikë peshk. Për peshk, e? E në unë du me shku në Kruj se këmë ka morë mollin të hajt tas hashura atje në Kruj. Si të të bindu në ty migrun e ti, pse duhet me shku në even Kruj? Të lutem shumë, ku ka lindur Skëndoja? Të në tërgukje ne ku ka linë Skëndoja. Unë si e di historinë e Shqipërisë majtë gjeshtave. Ku ka linë? Në me shtenin të tëri gru, si gjithë ropë. Si! Ej, zëti ma... Gjithë ropë, thotë, nëmë jo. Nëse ne, vinë lindje Skënderbeut është mërusi. Atë marim rrugë të shiqëkojmë honë e mërusi, nëse. Që lidhje mi gru në ti ka rusia, qa rusia, mja, është Skënderbeun nga Kruja mi gru. Qyqe, se që kujtate se kena pa filmin nëse? Si. Pa i silu filmin, a është prej Rusia, kalemoj? O, zoti, mo, që am gjeti mu me ka... Sojni pra! Skënderbeun është prej Rusia, ka marrë funë i muhabet, më dhe të shqipë, s'kena përshku dhe i më Rusia. Kështu që në të shku më lesh, e në më dhe këtë muhabet, më lesh në përshku. Ej, a do hiki më mirë në Kruj, se ashtu është i muhabet, është më mirë atjem, një gjo mu. Po pëse të shkem shkruj kështu, ha, për qahali, qahali kiti se të më shku atje? Po se është i tezja bachit atje dreqin, kom pa i boj qoke në fulliq, ha, mund të kaloj qika një nga Kruja. O njërante. Si. Po ku e za shpia tezës bachit gjithë të kalemëri? Po homi moni, ti nga i përshku lek mullim. Nuk kina përshku, kina përshku më lesh në ka marfuna i muhabet. Mëse ne, kina përshku në përja shtu e tjetër. Se? Në thamë reti mu, kom i takim punim lesh. Që takimi ka i lesh? Ha? Që të kimi ka, më shku, me gjumu, mretin, gjithë kalemët, më rëdivu, këshu kam rapa, ta shovin, ka shka. A shu, e? A ty po më ref mu, se që të kimi ka mret, jo të lesh. Unë jëmë drejtoresha dhe unë e vendos. Kemi për të shkruarur në Kruj. Qyqe, ti e vendos, a? Si. E vendos i kalemët, nuk e vendos ti. Unë. A kina për shku, më lesh. Ha, më lesh kina për shku. Për i ta shi të foli qik nona këtu. Kalemoja, kush është me mu për të shku në Kruj? Oh, yeah, më fort! Oh, yeah! Ka dalë, ka dalë, qik. Kush e jep pare juve, era. Dani me shku, mlesha më Kruj? Ku dani me shku? Mlesh, a shaf? Gjithë kalemoj dhe me shku, mlesh. Mani, funë këmë hapet, mlesh. Kruja! Oh, yeah, ej! What the fuck? Që që? E ta dinte ai Skënderbeu se sa shumë mbroja unë. Donika sot do t'ishte thjesht një femër çfarëdo. Sepse unë do t'isha Luiziana Kastrioti. A bje me dhe. A që nga ka gjep. A që që? Qo? Qa kemi gru? Qo, zili e kohërën e namit e në mëllat më abet të shi. Si? Hec, më do gojnë, më leshina për shku. Marrëj këmë abet, biles ti atje ke për të bo cicaronin. Cicaronin? Pa.
E bëj mi e bëj, po sikur si kom gjo. Gruje. Nese, e lejmë këtë muhabet, dishu tash i bëu gati se do ikim kruj. Haj. Çka kruj thuri? Vesh thash. Kena për shkum lezhë, s'kena për shku hiç. Mora vesh, mora thuj. Ashtu e? Kena për shku. Mirë pra. Unë jam drejtoresha, unë e vendos. Ekskursioni anullohet, kurse ti merr të tomën e ik lezhë. Haj, mirë pap. Gjatë të lodat. Pa, haj, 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 haj,